Përshëndetje miq dhe mirë se vini në kanalin ton. Jeni gati për enigmat e ditës? Nëse po, le të fillojmë. Leo kishte dalë me babain e tij në park dhe po bënin xhiro me biçikletë. Ai largohet për një çast nga babi i tij, por papritur bie dhe dëmton dorën keq. Të dy të mërzitur shkojnë me urgjencë në spital. Kur arrin në sallën e operacionit, doktoresha shikon djalin dhe thot: "Unë nuk mund ta operoj këtë fëmijë." "Pse nuk mund ta operoj, doktoresha? Si mendoni ju?" "Mendohuni mirë sepse përgjigja mund të habisë." Përgjigja është se doktoresha është nëna e djalit dhe në shumë spitale ka rregulla që ndalojnë që një mjek të operojë një antar të ngushtë të familjes. Luli kishte munguar në shkollë dhe tashmë rrezikonte të ngelte, por mësuesi i dha një shans të fundit për të marrë një notë kaluese. Ai vendosi para Lulit një gotë ujë dhe një gotë qumësh. Ai i tha ta ndante qumështin nga uji pa përdorur duart, lugët apo ndonjë ndarës. Luli u hutua dhe mendoi që e vetmja mënyrë për të kaluar ishte të mendonte ndryshe. Si e zgjidhi detyrën Luli? A keni ju ndonjë ide? Përgjigja është që ai derdhi ujin në tas dhe e vendosi në ngrirje. Kur uji u bë akull, ai shtoi qumështin sipër. Dhe kështu qumështi qëndroi lart ndërsa uji që ishte bërë akull qëndronte poshtë. Një burr shkon në shtëpinë e një të panjohuri. Nuk u fut nga dritarja dhe as e theu derën. Megjithatë, kur doli jashtë, kishte me vete një qese plot me sende të çmuara. Askush nuk e ndaloi dhe asnjëri nuk thirri policin. Gjithçka ishte në rregull. Kush ishte ky burr dhe çfarë bëri saktësisht? Keni pak kohë të mendoheni. Dhe tani është koha për përgjigjen. Ky burr nuk ishte hajdut. Ai ishte thjesht një postier. Ai mori një paketë kthimi që pronari e kishte lënë në një vend të caktuar. Tim dhe Laura ishin dashuruar me njëri tjetrin që në shkollën e mesme. Ata u martuan pas universitetit dhe kaluan shumë vite së bashku. Por koha kalonte dhe dashuria që kishin u zbe. Ata kishin tashmë vetëm debate dhe zënka të shpeshta. Prandaj ata vendosën të divorcohen. Por përpara se të ndaheshin zyrtarisht, të dy pranuan se kishin filluar të flisnin me dikë-tjetër në internet dhe ndiheshin shumë të lumtur. Pas kësaj bisede vendosin të takojnë partnerët e rinj. Por pas takimeve që ata bëjnë anullojnë kërkesën për divorc. Çfarë mendoni ju se ndodhi në takim që u anullua divorci? Përgjigja që nuk e menduat është se ata kishin folur me njëri tjetrin me emra dhe identitete të fshehura. Ata rënë sërish në dashuri, pa e ditur që po flisnin me partnerin e tyre. Arditi kishte ndëruar gjithmonë të bënte një aventurë për të treguar guximin e tij dhe shpirtin aventurier. Një ditë ai vendosi të realizonte këtë dëshirë duke u hedhur nga një avion pa parashut. Të gjithë që dëgjuan për këtë vendim u tronditën. Si mund të ndërmerrte dikush një veprim kaq të rrezikshëm? Arditi realizoi aventurën e tij pa asnjë mjet sigurie dhe pa marrë asnjë lëndim. Çfarë mund të ketë ndodhur që ai mbijetoi pa një parashut? Përgjigja është më e lehtë se sa mendonit. Arditi u hodh nga avioni në momentin që ai ishte ende në tokë dhe duke qenë se nuk ishte lart, hedhja nuk ishte e rrezikshme.